Kreu dhe shtetit shqiptar, presidenti, kryetari i kuvendit dhe kryeministri kanë folur një zë për ndryshimeve në ligjin themeltar të shtetit. Tashmë që kushtetuta e Shqipërisë ka mbushur 15 vjet, të gjithë faktorët politik në vend pranojnë nevojën e ndryshimeve dhe përmirësimeve me përfshirjen e të gjithë klasës politike por edhe grupeve të interesit. Kryeministri Edi Rama, i cili drejton një shumicë prej 85 mandatesh, shumë afër numrit të nevojshëm prej 93 deputetësh që nevojiten për të ndryshuar kushtetutën, ka premtuar se asnjë ndërhyrje në ligjin themeltar të shtetit nuk do të bëhet pa një konsensus të gjerë. Çdo ndërhyrje në kushtetut, pavarësisht se nuk përbën asnjë lloj sakrilegji vetvete, imponon domosdoshmërisht që në funksion të stabilitetit dhe të forcimit të rendit kushtetues, gjithë përfshirja të jetë koncepti bazë dhe më fillestar i saj. S'mundet kursesi që një proces i tillë të jetë një proces partijak dhe aq më pak një proces politikisht i një anshëm. Edhe një kushtetut e butë nuk duhet të lihet të modifikohet sipas dëshirës së shumicës politike. Është e vërtetë se kushtetuta nuk është tabu. Është e vërtetë se si një trup i gjallë asaj duhet her pas here të përshtatet me mjedisin e ri politik, ekonomik, social dhe kulturor të vendit. Por një gjë e tillë duhet bërë dhe duhet bërë nëse është e domosdoshme përmes një procesi të gjerë dhe të besueshëm. Në këto 15 vite, kushtetuta shqiptare ka ndryshuar 3 herë dhe ndërhyrja më e debatuar mbetet ajo e 21 prillit të vitit 2008, ndërhyrja që solli edhe çarjen e madhe mes PS dhe LSI, veçanërisht për sistemin zgjedhor, por edhe për mocionin e besimit dhe mosbesimit ndaj kryeministrit. Sot dy politikanët bien dakord se ndryshimet e 2008-s nuk sollën produktin e duhur. Është e pashmangshme, besoj unë, që në këtë rrugë relativisht shumë të shkurtër për jetën e një vendi të ndodhë edhe siç na ka ndodhur që pavarësisht qëllimeve të mira të preket kushtetuta dhe nga prekja e saj të mos merren përfitimet e prezumuara prej qëllimit të mirë. Viti 2008 me ndryshime trufete një pjesë të konsiderueshme të kushtetutës, edhe nëse u iniciuan me synim të mirë, prodhoi një frym kundër frymës së përgjithshme të këtij dokumenti. Cënoi raportet mes pushteteve, dëmtoi parimin e kontrollit dhe balancës mes tyre dhe mbi gjitha dha një mesazh të gabuar. Në kushtetut mund të ndërhyej edhe brenda inatet vetme. Për të ndryshimeve të vitit 2008, kushtetuta shqiptare ka ndryshuar në vitin 2007 për shtimin e numrit të anëtarëve të KQZ-s dhe mandatin e drejtuesve lokal, ndërkohë që në vitin 2012 ligji themeltar i shtetit ndryshoi për të kufizuar imunitetin e zyrtarëve të lartë.